Milat se nisi bre pa e pi një e pa... Ku qa ma kona, shumë ma kona. Edhe se nisi pa... Ja qkep do e vladave këtu. Por në një zemër. A e dini kur o themelu? Arsi kolla? Ty ve lidhje s'keni. A e ki ledzu, a? E ka ledzu. 1905 në fabrika në Georgia të Amerikës. Që zemër. Qështu nuk ja nisi, pa e fladit e shpyrtin që i thojnë. Për ndryshe mishë të nderuar jeni me mu. Jeni edhe me dy familje. Jeni me fansat e të dy familjeve. Edhe jemi me një katër kamera e une hisë për di a mu këthy mojtas, a djotas, a mor, a ka. Për shkak se herë për lujnë fërc, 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 fërc. Edhe hisë për kanë më shirë për mu. Ama absolutisht për kanë më shirë. Mirë po, kanë lënë diçka mazdore, krejt. Bashkë qashtu mazdore, qysh këndon një këngëtar i joni që ne e dojmë shumë. Ardian, Liman Mira. Zdo me noj moj, hiç për ti.
piangi. No. Do t'kjegjina Aman Des do t'kjegjina Mishtë ndëruare dëgjuam Ardian Liman Merën Mirë po Ardiani nuk ardhë vet E kemi edhe Violeta Kajtazin këtu Të dyt Hade Ardian këtu, hade, hade Më zdi vjet mare E dim na që ti kështu Din me knu edhe je kanktori mire, ljoqke E Vladimir e krejte Mir po Qitash duesh me qenë edhe për krahës i mir i njërës familje Edhe Violeta Qatje i kom dy familje Apo dëni mizgjedhë vet Kështu Adin e lembelembel basia Adin Unë e kisha shku me ngjyr A me ngjyr, ti të ngjyra kuqe E pse pre vlov ngjyra kuqe? Pa e thash më staprishi Pa din që shtojnë sa mirë është mi thuj pak Mi thuj, adin që shtë Për shemë të qyre që shtë e ki qitë sa mirë këto bardhë me thuj Po shkët e në gjyra ku që hajtë Hajtë Masi e zgjedi Masi e zgjedi Ty tala në gjyre në bavit të një zoj që aty Po, pa qitë Me knaqim Edhe? Me qip Qa ki me naknuti? Kur të vjen vakti? Gjan Oh, gjan o gjan Unë e për ndryshe, Violetën e kom shumë gjanë, e kom mike të mirë edhe është njëra prej kantareve të mija të preferume, po ashtu si kur Ardiani. Violeta, mund është mu ullë zemër, njoptohu me për krasit e familjeve, ndërsa... E ka kumën e letë. E ka kumën e letë, e! Ndërsa, unë e këtu i kam dy familje të cilat, si pas të gjitha gjasave, e kanë shumë letë me gatu, përshkak se të gjitha. Dy familjet, njëra dëshiron të zgjeroj biznesin në gatim, ndërsa tjetra dëshiroj të filloj biznesin në gatim. Nonën time të djavë, zonja Arjeta Gjemojli, me Evlad, edhe me bashkëshortin, nga Prizreni. Nga Prizreni. Shumë bukur. Keni konkuru për 5.000 euro për me nisë një biznes të vogël për gatim. Po. Me ushqyme, a me... Si tyrë të kësi paru vëllqinash? Të këqyrim, qëka nga del mas njëri ti, a i një mamës shumë? Pa tjetër për ato dhe ko mordën, për me i ndimue. Edhe moralisht me përkrej? Edhe moralisht edhe kështu me ushqim, dhe me thëmë. A din kuzhin ti heq? Po, di deri diku. Deri diku? Po, deri diku. A ki qit na i herë për parë se njët tonde? Kom qit. Sa u bëzova, thash, s'ka qit korpshës, diqy shumë Shaboni s'ka qitë kurra? Unë asë njërë, Allah. Jo zemër, qatë knaci. Njërë a borë. Qatë knaci, po t'a japë ty. Qitja, qitja t'asha. Ajo t'ash knoqët, mosh. A knoqët, a bën qep që t'ash? Po, t'ash po. Qitja, Shaboni. Shaban qatë paska hije. E, mërë Shaban, pëse se ki qitë ma herët? Se kom qitë se... Se na burat, thuj të shë. Pak burat, me, atë shëndërinë. Pa e ki po që kuzhinjerat matë mirë në botë jenë burat. Po, moshë këtë jenë. E, që ashtu? Nuk ka marë me qitë? Jo, jo. Pa një për familje? Jo. Ata ka përshqit në herë baba jëtë në vohë. Vohë, po, pa tjetër. A pasur zakonisht. Po, a? Pasur me mishë e pa mishë. Edhe me mishë edhe pa mishë. Edhe me mishë edhe pa mishë. E, Shaban. Ne, se ti përparë se nashta se ki qitë, po me gatu ki gatu. Po, me gatu këm gatu kujim. Po, kështë, nëjë bukë me pashtet, ata ka lirë nëjë herë. Ja, ato vetë. Ato e lirë vetë. Ata të pritëm për ato. Që zemër të ashtë ti që qitë, për ndryshë mësëm i qitë shpesh se nuset e reja nuk i marrin burrat pa përparë se. Po, thua? Po, duesh me ditë. Ka dojnë mu dhe reja? Po, duesh me ditë me gatu në dash mu martu, s'ko. Përpara feshin për qika. Të ishin qika duhet me ditë me gatu, me maru të në tene, me fshime, pa qlajis, me krejta është për burra. Po, qështë. Për ndryshe, këtë radhë, si kuzhinjer kryesor, apo kuzhinjere, jo kuzhinjere, po kuzhinjer kryesor, e kemi babën e shpisë. Jo nonën, po babën, zoti Fatmir, mirë se keni arë. Mirë se gjenë. Qika, ishe pa të emnin? Fidane. Fidane, pa që me jetë. Ili, për shëzoni, që a pa fidane që shka, fidane. Tu i lirë. I lirë. I lirë se e ki jam një në bukur. Ma, mirë s'ko. Eh, që ashtu? Ko e ki grunë? S'ka, doshtë në arë me gatu. Ja, tha.
e shko gatuj ati, unë e rrje dhe të këqyri si zoj, dilëm dile, a që ashtu? Dilëm, po përdo të dhe në romin me që, dyrë një ditë. A dyrë një ditë, ja? Dyrë një ditë. Kjo si kur, adin, ata antibiotika që i jopin, adin, thojnë, dyrë një ditë je ka një miligram. Adin, kur të smuën, thëmija, thojnë dyrë një ditë e që ashtu. Rusha, ki qitë për parëse ti? Po. Shpesherë qësë. Qësë, mërë një shpesherë, ishala ma shumë, ma për para qëtë libra para vetës. Edhe libra të tonë. Ti e se ki sefte, ti e blala e ki sefte, as ti se ki sefte. Shumë për më pëlqenë familja Berisha. Burrat se kanë sefte me qitë. Për parë se për shkak se zoti Fatmir edhe ka biznesin e ushqimeve. Ku e kinë biznesin? Në Bartë Madhë. Në Bartë Madhë. Në Fushkosovës. Po, a? Fushkosovës. Qa keni, qëfar biznesi? Me ushqime që ishtu, në gjela. Qire, me ushqime që ishtu diqka nuk reklamohet biznesi, tuj, me ushqime të mira, a i kitë mira? Shënë mira. A, pa të lutë na. Me ushqime të mira, gatuj mirë, bëj edhe për dosma dhe për deka. Sa ma rollë për deka, sa ma shpesh për dorsma, kur martohen, që ishtu për synet i, a qënë ishtu? Po, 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 që mas nevojës, që ishtë një pi. Qa ashtu, shumë bukur. Për sa veta? Sot ka nevoj, 100, 200, 50, 50, 40, sot ka nevoj. Sa veta i ki ndim, sa kështu? Kusht një man? Veti shtati jem. Veti shtati, krejt familjar? Krejt familjar. E man vetën? I vajzat, dy djemët. Krejt ndihmojnë? Kusht i lanë? Zilë zbashku. Pua? Apo bura gra. Bura gra, bravo! Bravo, që kjo është barazia gjinore, bura gra. Marojnë bashk me hunger, edhe lojnë bashk. E paret, kush i kolonis kër i fitën? Gruja. Bravo, bre, ta hong kësha loqkën. Hem porrin si zoj, pëpin kafe atje. Pje dhe njarë si kola, se shumë të mira janë. Edhe paret e në gjepë. Pëqa, jo. Ata qenë në pëqë. Dëm puqa. Dëm puqa. Edhe tash, zëti Fatmir, qa kimëna? Maru. Pas pari gjela kryesore, shkojmë do mishët e jem të zi. E ke qitë po mishin mu zi. Kemi mishin e bardhë, e bujmë e mirë kolomëjt edhe me vo. Ja marim një farë sosi me shangarepa, me speca, speci verë. Po, tomate, qepë edhe... Edhe? Këpurda? Këpurda që qesëm. Shumë bukur. Qëto perimet? Gjusën i kam për ruska salatë. Po, për salat ruse edhe? Edhe gjusën e bëj për një ores. Për një ores. O, dhe më thani gjota për dhe me bo. Po. A të vynë 4 orë këtë podrafkës? Po. Që ku kom 4 orë këtë podrafkës unë e këtu? Në lejmë në që kokës e një. A po, a me qëfare e bënd tja? E bënd gjithë për me qësi gjedit? Po, po, po. Po, me qësi. Sa bida? Dy copa. Dy copa. Dilë mëri. Spër dhe me dojnë. Në ruska salatë që jesëm përshku pak, pak mishë të mosëm, pak mishë të atë. Po, majonezin e ki pa e kam majonezin, për salatë rusa shumë bukur. Pak olej, pranguj, tërshi, qashtë. Po, edhe domatet bukte. Shumë mirë. Vezet këto qokoladat që kime maru? Pjesa jeme është. A, pjesa jeme, mësë ju përzi, bob, që tu qitë e qire. Po, po, kështë të dajtë. I kemi gjysë e knejë. Gjusë e kënej. Nja dy veze, po në misin në ruske salatë. Po, të zime. Po, të zime. Ani, mune një lirë e shmizi. Patatët i ki për salatë rusa, jo? Po, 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 për salatë rusa, edhe në vinë për gjithë kryesurë, një përgar njerë me bo. Shumë. Për omecin, është kjo qika. Kjo qika? Edhe... Qika jeme, thuj. Po, qika jeme. Gjalli marën halven. Ha? U, një me, ju i marën i halvat kështu edhe në kërdesti. Jo, sot për marojna për gëzim, për shkak se halva gjithmon është maru edhe për gëzim edhe për vdekje, kështu që? Po, për natë të mdhaja, qështu, shumë bukur, dhe me thëmë për te e kena mi hungër. A din qështu ishin për para, u me hangë shalvën, ose ta hangë shalvën, po, ta hangë shalvën. Edhe mirë, shumë bukur, dhe me thëmë ti ambelsiren, ti gjellën kryesore edhe ti ambelsiren halvën. Uff. Qa paskëm me hongër mirë bre. Qërja prizrenit pa të lëgjonat e zezë bre, që shia që janë prizrenit. Ja kanë dorën, a ja kanë onën? Se erdhen.
Ashtë e pasionet, prezident Lit. Po, valla, ja ka nona. Sma që se një grupe tjetër, po prezident Lit. Po, që ashtu kanë ro me shërt. Qishtu i kena nëzirë? I kena qitë krejt emnat, berisht, gjemaj, në zirt, ata, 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 up, dul. U, arjeta gjemaj, u, po, po, më kujtojt ajo që i ka pas plëk të barda, po, ta shi ka ly. Edhe, u, zot me fatë mirë. Shumë bukur, që qishtu keni ro? Faleminderit. Qa kena me bu, tash? E keni konkurencën e fort të dy pol? Mirë po, ajo që është e pa konkurencë, është ceka. Ndjekim recetën e cekës. Muskuj në brumë fletëzuar, ose në brumë të cilin mund të përgatisni edhe në shpi të gatuani. Këtu janë 600 gram. 560 gram mish nga pjesa e muskujve, e cila mjafton për 2 persona. Mishi mund të marinohet më herët, ose mund të përgatitet edhe në qast. Kriposet e tër pjesa pa e nda. Hidhet piper. Rozmarin. Për ndryshe, erza si pas dëshirës, ose vetëm krip dhe asgjë tjetër. Mirë po, unë zakonisht kështu këtë specialitet, kur e përgatis, atëherë mishit i qes pa tjetër rozmarin. Pak, shumë pak, vaj ulliri. Në enë, ku do të zihet mishi, hidhët vetëm pak vaj. Lule dili, sa mos të ngjitet për enë mishi, sepse duhet shumë pak të skuqet. E pastaj të zihet. Mishi skuqet nga të gjitha anët në mënyrë të brenda të mbetet i butë, e pastaj pasi të skuqet hidhet ujë që të zihet. Mirë po fillimisht skuqet. Shtohet ujë i nxehtë. Gjysë liter ujë i nxehtë. Dhe me njëherë mori valë, ullje temperatura dhe në zjarë të javëshëm, me që është copë e madhe, zihet, muskuj dorën kështu shumë zihet. Në mënyrë që të zbutën të aman mirë, dhe kjo copë, mishi duhet të zihet 2 ore gjyë deri 3. Dalë e nga dalë. Mishi është i gatshëm, ma dje është shterë, edhe kameta e sarca shumë e mirë, qoftë me perime, me pure, ose kështu me një garnitur tjetër. Mirë po duhet të ftohet, e në ndërko, unë do të hapë brumin e fletësuar, me të cilin do të mështilet mishi. Mishi pritet për gjysëm, pasi që është për 2 persona. Jo ma tepër, në qënë se mund të bëhen këto borshqëze edhe ma të vogla, mirë po, këj pritët për gjysëm. Vendoset në brumë dhe në formë borshqëze, duke e ly me vezë në mënyrë që të në gjitën petët, bështilët. Njësojnë bështilët edhe pjesa tjetër
e inshit, vendose në tepsi të shtruar me detër, dhe me brumin e mbetur, mund të përgatiten gjethe ose lule, pasisht, kush, si don, ose vetëm në formë shiritave. Dyhen me një vez të ndër. Vendosen gjethet. Të cilat edhe këto dyhen. Sipër mund të vendoset një trëndafil i vogël, i cili gjithashtu lyhet. Një lloj veprohet edhe me borshçën tjetër. Piqet në furrë të nxehtë me temperaturë 200 gradë për afro 25 minuta. Unë i mbulova në mënyrë që mos të skuqet tepër, mos të digjet në vërtet, trëndafili dhe këto zbukurimet. Për ndryshe, këto duhet vetëm pak të ftohen e pastaj të servohen dhe të priten. Njërën dhe ta servoj kështu, si që është, kurse tjetërën unë dhe ta prej. Këtë, mrekullueshme, shumë e mirë. Kjo është e tëra, qose ju e përgatit, një juve ju bëft mirë. E ndoqem recetën e cekës, mirë po në këto qaste do të dëshiroja, ta ndjekim praktikisht storjen kur të dy familjet shkojnë në ETC dhe blejnë mallin që i nevojitet që të gatuajnë sot këtu. Kur ty është në kuzhinë, harro krejt çfarë din. Injoro atë që nuk e din. Rregullat e gatimit nuk janë të shkruara në gur, e nuk janë as në letër. Imagjino ata është receta jote e vetme. Gjeje frymëzimin, zhvilloje shkallësinë, shkeli rregullat. Tregoj dhëmbët, ndoti duart, bëj të llovi, shëndroje kuzhinën në shesh lojrash, e ku sheshi lojrave të bëhet shumë i vogël, dil jashtë. Pa ecur me të njohurën dhe msyja të panjohurës, dhe mos dëgjo se ç'thonë të tjerët. Dhe zhjo vetëm shqisa tuaja.
ti është në kuzhinë, gatuaj lirshëm. Vegeta. Ne prodhojmë lumturi. Ciao Berto. Jemi të përkushtuar që ju të bëni zgjedhjen më të preferuar. Keni një stil të veçantë dhe kërkoni cilësi? E vërtet. Doni një pamje brillante dhe qartësi, madje me shumë mundësi. Kërkoni të përditshmet. Zi, laj, fshi, thaj, por nga ato më të shpejta. Apo interesuani për më shumë bëllum, pasi që jam rritur këta dy lloko. Dhe pas se cilit qëllim, gjithçka kthehet në shkëlqim. Pra, për siguri dhe cilësi, më mirë ta qetë në Teknomarket. Studioni në Kolegjin Iliria. I dekretuar me titullin mbretëror. Fituesi çmimit evropian për cilësi. Fituesi çmimit të artë evropian për ekselencë. Bëhuni pjesë e botës së njerëzve të suksesshëm. Kolegji Iliria. Edi Flor, cilësi në këmbët tuaja. Just a midday sun. Work hard. No matter what you do. Stay cool. RC Cola. Që bre qarë burri kam, kretë që të sene veti ka ble. Mala gjyshja listën, mashallah, po e vogël i shkon. E mora kerin, e vetë o nisa në tëtëse. Mas pari shkova të perimet, i kum zil, krejt vetë. Shkova të mishi, mish për marak, në tëtëse, po ka gjithë shka. Në fund e bona një selfie si dëshmi gjyshës. Qështu është kur e ki gjyshën e fort? Se në ETC, kreti ki. Mendo ki gjithçka me honger frigorifer. E biletash që o qelë një portal i ri, pilot zgjidhje për ushqim të i ki. Meri perimet, loj, shkundi edhe trazoj. Zije pjek për melmesa keq mos hek. Paj, kusht ka thonë që ty s'ta donë? Se tash e mas, veç ta donë. Diçka po zije.com. Gjatë vitit, 10 milion familje në rajon fillojnë drekën me putravka, sup pule dhe sup qedhi. Vëtëm ato kanë shije të vërtet të një supët të shtëpis. Paraqesi një zgjedhje të sigurt. Më bërë këtë, ato janë supat më të shitura të gjitha kohërave. Putravka, nga zemra zemrës. Çka do të gatuajmë sot?
shpejt dhe thjesht. Na duhet vetëm fant, mish dhe shpageta. Çka do të gatuam nesër? Fant, ide për gjellë të cilat të gjithë i duan. Fant, fantastike. Podravka dhe do të kënaqesh në fuqinë e begatshme të aromës, sepse paketimi i ri, unikat, i ruan shijet që aq shumë të pëlqejnë. Çaj Podravka, kënaqu me gjithë zemër. Apo ti pren mirë? Mirë. Tash na tregon ti. Atje, Evlodi? Evlodi të qit vanilë këtu, për shkak se duhet me vlue ujë me sheqer. Për çka? Për krempite. Për krempite. Kush bëvan krempiten? Mama? Kate Boshu. Kate Boshu. Po. Mama kryesore. Mama kryesore, ati veç ja qite. So. Vanilla. Vanilla. Të dolqeles. Uh, qare re, mirë. U bo. Mish i blum është aty. Çka ki me marru me mish blum? Musak me pat ligjona të zi, jo hespëte. E su gjukon është i prizrenit, po. Kam e marru pitojka të prizrenit. Pitojka të prizrenit. Qa pe prishim ditën në sot. Nina, ka marrë hop puna. Shumë mirë, do me thonë me kryp. Mas bori me kryp. E masa Nina? Masa Nina është inan. Në vo, mirë kolomojt edhe e lojna më nejtë pak. Po, që me marrë pak, qashtë. E qësë më të pak. Mirë kolomojt me shti mishën. Kjo? Qumë shti për torta. Qumë shti për tortë. Po. Shumë bukur. Mishi po vlën. Mishi po vlën. Krejtë mirë ka buat. Jeni ka e shihnit, të tretë jëmë të angazhum në detyrat e veta që i kanë, mirë po. Mirë do t'ishte t'i shojmë edhe se si janë dukur dhe qëfar kanë thënë në ditën e intervistës. E i balet na, kumën e për Kosovës. Djallë është. I le. Gjashtë. Katër vajza e dhe. Pak jam për një, po jo. Unë këmë qenë hotelier, 75 në më kry hotelierin si kamarier. Unë punu në restoranin e Oblicit një 10 vite kamarier. Jo martu, unë galu një për menza, si shqep i menzit. Ta një ndodhe të njëshëm ljargun e masët e dhënshme. Në jetët e shpia, shkova pa në Gjermoni, u theva të është pregatit ushqim si mas një bujës, që një 10 vite. Një të dorës me dejka i e fjallu se jo është si mas një bujës, po nuk kam restorantin. Te fatin në barët pa. Me 5.000 euro kisha me du me hap një lokal. Shka ku kryesor nga shtiri që me ardhen për me bu një reklam vetë. Ndje e të rejnë. Sa vriju, ma forë në Belqen, në motrë Mustafa, për gjëshonë. Një shonë e vatë. E pa familjen Berisha, ndërsa në këto qaste do të dëshiroja ta shihnim edhe Arjetën, praktikisht familjen Gjemajnë. Nane, djojtë. Shoku, alaj ishte i nëzonën, kështë e punë. Në të nëzëmoj, janë studime duhere të sushipe, një të në dytë, edhe histori të po kështë. Njoni është të binaj me këto, specialli, Gjeroria është djali luftës, që këtë mesme është maturatë, si vjetë. Këtë janë pas fila. Kena me duhe, bile dhe vjën djalin e me shokën, një biznis të vogër, për shambull, na janë bëltore, diçka shka ka mundësi për shembull me ato të holla. Edhe si është bedojna fitore, e 5 pjerë, pse ju? Muzika rëve. Populore. Një pjesë e kësha bomën për studimet e mija në Madesh, edhe një pjesë tjetër kësha mendove me po në kësha tjetër. Kësha vlejtë, kësha më vlejtë, se ka që një pjesë e kësha kërë i për studimet. Për posë makarona, shpageta, po dhije dhe pire, pire dhime po orez, supën, pak i kom angazhu, ali për mësë me mirë keqë. Nga ta angazhu në momi. Në është ta i kishë gri pati gjonat, i kishë gri i kompirat. Po qëte, nërë tako.
edhe me qenë se kisha pas qef shumë e sfidu se me noj qef shumë superiore në kuzhinë. A ja u mori menja dhe juve që baja gisi gatë na shkoj pa kong. Edhe kur erdhë kjo zoja që e zgjedhi të ma vitën, praktikisht grupin e ma vit, Violeta, hajde Violet qito, kur erdhë tha, Gjeri, po të mire pas ke bu studion, thash po normal, thash se i kom blisenet, thash kërej, thash në Qaoberto, po, a je konë ndugojt po. Qaobertos, a ki po, qaj kanë, qaj kishin do dyshika, Magniflex, kaq i kaq. Edhe kur po ushtrajshe, krejt diqysh, krejt po ta merë ke trupin me të mirë, diqysh, thuti, aj po flenë për ty. Krejt dhimtat po t'i hekë. Po, valla, edhe i kishin do dritore, do dyre, do që si sene shumë të mira, krejt për dhe cëj, që si, unë si marvesh ato sene, po, thanë që janë të kvalitetit, por, plus, të nxeret e emsonit, thanë, 4 her ma pak grifën se të nxeret tjera. Po, po, valla, në qyre, që sa të mira mëri? Edhe të bukra që qëfar zot nishi. Kështu që kur shkoni në Qaoberto mund të bleni edhe prodhimet e karagjës. Jargona jastëka, qebe, adin kur nërthni. Kini dhe havlia tulipore, gjithë shka ki qasë më zvalojnë. Mirë, po ato që nuk mundeni me e marë në Qaoberto, duheni me thirë Violetën me ja u knusën. Qaoberto veç kongë s'kish. E, gjithë qasë më s'kishit për shpi, po, Violet s'kesh. Qa ashtu? A shkojna, a iknojna? Qa ashtu? Qa kena me knusat? Gjant. Gjant. Kjo është hera dytë që e veti. Kongën e parë gjant. Edhe njerë, qa kena me knu? Kom shumë gjant. Qa ashtu? Se une kom shumë gjant Violetën edhe do t'a këndoj këngën gjant për mu dhe për ju. Thank you.
ishit me ty kur e pi gjithë ditën o gjan e qen se ndi kafën e mëngjesit me ty kur e pi gjithë ditën o gjan e qen se ndi. Po e presim edhe Violetën me ardhna knaqi. Gjan, moj gjan, hajde moj gjan, ullu. Te... Me gjeri sa mi miton diku i gjan dhe me ton diku i gjan. A e ki pas ale zesh, a e ki hup këpucën heq. Si ja. Borbarda, alo. Ja, heq, alo. U, bo, ullu zemër, ullu. Për ndryshe, unë e Violeta gjithmonë tale me njona me tjetërën, a e hupa këpucën, a se hupa këpucën. Edhe e dim pse, e dim pse. Mirë po, në këto qaste une gjithsesi do të qëndroj këtu. Për krasi i familjes së Prizrenit, familjes Gjemajli, ja që loj që në vitin 1905 është themelu fabrika e arsikollës, por në cilin vit është themelu fabrika e Podravkës, a e din kush? Prapërsisht, prapërsisht, prapërsisht. Kërkush kur gjës për din. Sa dhe ishta me dhunë dhurata, kërkush kur gjës për din. A ta mora telefonin! A, ja mora telefonin e s'po mundet me alakat. 1927 në Koprivnic, në Kroaci, është firmë kroate dhe është njëri, Vegeta është njëri prej produkteve i cili është më i shpërndari në botë, në mbi 50 shtetet të botës, njerëzit e përdorin edhe kënoqen. A i din gjeri që më ka ndohë ma përpora, për shemë më ka ndohë shprej Kosovë me që Vegeta në Zvicër. Në Zvicër. Po për Zotin, po. Më ka ndohë me që në Turki edhe në Greqi, e ta s'kena nevoj që që Zotit se po ka në vatje. E, mirë po, pavarësisht që nuk i ditën përgjigjet, Arjeta, ja ha zemrën Arjetës, drejtoreshës e marketingut të Podravkës, ka thonë gjithë qysh pansave jepja, ka një dhurat se shumë të mirë bre, unë e përshkojmë i marë dhuratat, pavarësisht që sen s'ki një ditë. Njënën për prej dhuratave të Podravkës, du mja dhënë motrës zëtëni Fatmirit se ka ardhë laune vetëmi për krahë. Urdhroni zonjë. Si t'ju shësyt, kretë syt e ma vetë. Qysh shio që jemi ratës ariane? Qysh mi abo juve, cilit mi adhonë se këta jonë studenta? Këta nuk i kemi e kështu të familjes. Kanë ardhë me përkra familjen, po nuk i kena të familjis. Elem, belem, bel, basia, sara, sara, komasia. Heq, biq, kras, neq. Qito mere, qito heq. Që zemër? Qishtu? Me short. Edhe une qitu e kom venin për shkak se kena lojen me pansa. Dy dhuratat Podravkës u dhanë. Fitun, s'fitun, ditën, s'ditën. Podravka e ka zemrën e madhe edhe jep. Por për me fitu dhurat karogjës Tehnomarketit e të sponsorve tjerë, dalloj duhet mu munu pak. Ju dujat i një binjoke, a? Që të dujat më për njerë, po? Që ke emrin ti? Fat Bardha. Ti? Unë jam Orta. Qysh? Orta. Orta dhe Fat Bardha. Hajde Orta dhe Fat Bardha këtu. A jeni kështu mas jeni binjoke, kur të dhem ty shpina, i dhem edhe kësojna shpina? Unë dhem, kjo në ndjen. E ndjen. E kur e bënd të i hapin me komën e djatëta, e bënd kjo me të majtën a me djatën? A me djatën, ma shpesh. Me djatën, a? Do me thonë jeni të koordinume? Po. Që tash ko me pa, jeni të koordinume, a jo. E tash, kyni me emur dhuratën, po ju dy, hajde një qëtu. Që shikini emna t'ju? Altina. Altina. Gjera. Ti a që kje? Po. A ki lujtë futbol në iherë? Po. Gjith? Gjith. He po shihet. Qire bre, qire ja bre qëndrimin e futbalerit, qire? Zemra jeme, që e ki këta? Djallë të hollës. Djallë të hollës. Ti me djallë në hollës, masi me futbol, ki me mujt me dit, edhe me portokall me lujt. A u bo? Po, po, qashtu, qashtu.
Edhe une natyrisht në këto çaste kërkoj një portokall. A kena portokall? Ha. Ama milot. Ama milot. Çfar valleni ti? Për detyre keni në balë biçit qito, edhe me valë zu, edhe ju që ashtu merë, zemër, që ashtu mase e keni të drejtën mi hongër, biçiru me hongër, që zemër edhe ty, edhe si të pilon melodia e qitni edhe nisjani me valë zu. Por, kujna i bjen në tokë portokalli, është hups. A u murëm vesh? Hajde! Unë e përshkoj që atje të ardioni për ullë nga pak. Se qysh ju gjitha unë e ashtu po dhe unë gjën u dukshit barabar edhe ti veç ishtu ishe kështu e shkreta qa ka hek edhe kja ja nisim i ndredh kështu bali se ishkoj ke pak si shtre edhe normalisht pitun motrat e koordinuara një vezore jeni a? Një vezore normal se motra binoke një vezore cila është me e madhe? A ti? Munën i lirisht me shku mu ullë. Zemrat e mija, s'kini faj. Munën i edhe ju mu ullë, se njoni ma i gotë, tjetri ma... Në vërtit tjetra ma e shkurt kjo futballer ka. Cili futballer ty të pëlqen mas shumë ti? Ronaldo. A për Real Madridin koke? A gronë edhe një koka me Real Madridin? Shtuja dhe njëherë. Unë jam me Real Madridin, unë pëlqen lejtori Ronaldo. Po, a grën, që edhe një ekipë e Real Madridin, ti Ardian përko një? Valer, Mesin për qenë. Mesin, hu, e pse zgjedhe tash, ti qyre dy konkurenta këtu. Se dita. Më së mështi se që tash të shti me bo gara me futbol me qikën. Që sa lunë futbol zemër? Qita, qita? Pala pej që më ka në vogël, këm lujtë futbol, se më ka përqy shumë. Po, a? Po. A i mund edhe ma shkujtë kështu? Po, luj. Po, a i mun? Po. Shumë mirë, uhtë që po më bika mirë. Vetë që po lunë futbol, unë e tash, që që tu te karagja, ha, po, ti kur lunë futbol, ti duesh me botush. Edhe ty ta jep, gjeri ty një havli, që shtot, edhe ty, jo juve dyjave, për jep. Që, edhe ati djallit halës, që që shtot, që zemër për juve dyjave, ti nuk njërësit është me futbol, veç jo, që qështu pembe pja japë kësojna, që qështu. I kini prej Karagja Home, dyqanin e kanë Anej Kadel ka Prishtina, nën djaftë është një magoze baja gjemodhe. Edhe, qasë mos mundën i me ble aty, për ndryshe, dhe për qika të reja ka, si, adina si ka u qa që kini qep me këqyrë filma dhe me najtë të nditë në Facebook. Shumë të mira janë. Në këto qaste, unë do të dëshiroja që t'i kthehemi sërish asaj pjesës edukative, kjo ishte pjesa e zbavitse, kthehemi te një këshill të cilën gjithnjë na e sjell një zonjë që unë shumë e dua, Ola. Përshëndetje shikues të nderuar,
Ushimi i duhur është shumë i rëndësishëm për sistemin ton imunitar, po ashtu është shumë i rëndësishëm edhe për forcimin e eshnave. Prandaj, unë sot do t'ju tregoj një këshill se si ta përgatitni në recetë e cila është shumë e mirë për forcimin e eshtrave. Kjo këshill daton dikun nga Greqia e vjetër dhe është një këshill shumë e vjetër, prandaj ju kisha preferu ta përgatisni. Për këtë recetë ju nevojiten farat e lirit, të cilat çdo herë para se t'i përdorni duhet pak t'i bluni. Jo ndoshta t'i bëni ashtu si miell, por duhet pak t'i theni për arsye se kanë levorën e trash dhe nuk munden me pas efektin e vet nëse pak nuk bluhen ose thehen. Pastaj kemi susamin e bardh, farat e kungullit, grurin po ashtu, elanin erë mirë, pastroni, eterni dhe njëjtë si farat e lirit i bluni pak dhe është i pazier, dhe me thonë. Dhe farat e lule djelit, ju nevojitet edhe rushterun dhe mjaltë. Mjaltë nëse nuk vuhen nga smundja e diabetit, atëre mund të përdorni cilën do mjaltë dëshironi, por nëse keni diabetin, atëre kishtë qenë mirë të merni mjaltën dietale. Dhe e përgatisni në këtë mënyrë. I merni 5 lugë fara të lirit. Pastaj merrni 2 lugë gjys susam. Gjysën lugë fara të kungullit. Gjysën lugë grur të blur. Dhe gjysëm lugë fara lule djelit. Dhe 3 lugë rush terën. Rushin e terën ose kajsijat e terën ose barët ashtë mund ndoshta ti ndroni si pas shijes, por me gjitha të kjo recept është me rush terën. Tonë 3 lugë rush terën. Të të gjitha i përzini mirë dhe jashtoni gjys kilogram e mjaltë. Të gjitha këtu i përzini me lugë drurit. Edhe kur të hani po ashtu, duhet të hani me lugë të plastikës ose me lugë të drurit. Dhe këto përzihen në këtë një që të bëhet një masë e njëjtë. Këto i merë një veni kështu në një kavanoz dhe i runi në frigorifer. Dhe dy herë në ditë, para mëngjesit e merë një lugë të madhe, dhe më thonë një lugë të supës, e merë një këtë ilaq, edhe e merë një para drekës, jo para darkës, dhe më thonë një lugë para bukës, dhe më thonë në mëngjes, dhe një lugë para drekës. Kjo është e mirë të përdorni një kohë të gjatë, derisa e vreni që e ndijeni mirë dhe po ashtu është shumë e mirë sepse kjo recetë përdoret pothuajse në të gjitha kurat për dobësim. Që kushte nderuar ishte kjo këshilla për sot e cila është për forcimin e eshtrave. Deri në misionin e ardhshëm, unë ju përshëndes duke ju uruar gjithë të mirë. Qishtum ka thonë, Fatlumi, jep ma një busqeshje, njësoj si podraf ka ma ka bu, për ndryshe Fatlumi ne kemi fotograf zyrtar të diçka pozihet, për shkak se i bën syretat e mirë. Krejt qka ja kom po, unë ja kom po do syreta për nuse. Thash qyre, thash, ato nuset e ki shumë kolaj mi fotografu, thash se jonë të reja, hiq më smilu, jonë dë bukra, atë farbelin e kanë he, he, edhe më sme posni se ato Vjolca la pashtica, ju ka broda edhe këto, krejt janë dreqin, belat ja bojnë, ha? Thash, hajt fotografa muaj që të më qashtu të hodhë mëjsh. Tha valoj qes, me Photoshop tha qas mëj, qas mës mëj me bo. Fatlum të falemderit që ke ardhë, për ndryshe, me busqes që gjithë një edon podrofka dhe që shtot gjithmon me zemër dhe gatua i lirëshëm. Të dy antë e mija po gatuajnë qaq lirë shumë, sa që asë po ma vënojnë veshin, unë e po stilna, po shtilna, hisë po ma vënojnë veshin, veç që kjo zotnija që të tha
Unë jam kënë tha ushtorë, tha, në Kroaci. Në Zagreb, ku kam qenë, në Borongaj, aty. Koprivnica, opër Zagrebit, 75 km. 75? Jasë të Barasko, Koprivnica. Koprivnica. Sa ki kalun, një vjeta... Një vjetë, 82-ën, 83-ën e kënë kërë. Bajagin, po të keqe e kënë. Po, mas të të një, po ka po, provokimje. Po, qështë e ki kalu, mirë. Me provokimje. Po, me provokime si zakonisht, si tonë na shqiptorët, po që në këna kalu. Një vjetë këtë Zagreb kam qenë. Një vjetë në Zagreb, Zagreb jo shumë qytet i bukur. Shumë qytet i madhë i bukur. Po, edhe ti ko ke mirë, kështu? Po, i mirë, po. Pa, qashtë. Kur jenë njoftu ti me Marjeta? Për 25 vite. Mori më sikuj kështu, me këto, i Marjetena, me dashmin, me zemë. Për ndryshe, kjo është prishtinose, unë jam prizenali. Po, edhe e ki qënë Prizren? Po, Prizren ka ardhë në qytetin më të bukur, historik edhe më të bukurin. Qa, ka pas tu i përkon me ardhë? Ka pas përkon me ardhë, për Kasabalinë. Për Kasabalinë, qërë mërë që shpërju në këtë Prizrenit. Mërë Arpagjik, mërë! Unë përdi që është e vushtërisë dhe kjo është Kasabalike. Po edhe mërë Arpagjik, bakë bana. Sine, hajde. Bakë bana, tjetër erë, kënush, tjetër erë, kur po drejtojsh ka Arjeta, s'po thujsh kjo, po po thujsh gjanëm binim, muri sevgilim. Për ndryshë na i kemi 5 djemi. Qëre që shëqitit e mitë. Gjonin e madhë që njështë. Qëre që shëqitit e mitë. A boni përshëndetje, a boni përshëndetje. O po, shtatë, hajde. Një përshëndetje. Po, hajde. E përshëndesim Gjonin e madhë Blendin, që onë Gjermani, nusën Marigonën, në besën Diesën, që i duham shumë. Diesën, i jahojmë zemrën. Që i din dy zhu, Gjermanishtën edhe Shqipën. Edhe Shqipën, bravo. E ndërsa djalit edhe nusës nga një përqafim shumë të ngrot. Blendit edhe Marigonës. Që janë i babës bizën edhe nonës bizën me ardhme ju po. Edhe pagujani biletën, edhe kur të shvinë atje, në cilin qytet janë? Shtutgart. Kur të vinë atje, mi qitë me shëtit. Edhe që shtu frizurën mama e kosë, keni nevoj mi abo. Najsen, mi bleja, najsen, hë? Po, qashtu, he? Qashtu. Ona mi ble. Po, edhe ju mi qu, edhe ata mi ju ble. Shumë bukur. Shkojmë këmej, mbi këqyria është në regull. Këtë mirë, po. Zotë i Fatmiri, si so kallë prej snallëti, kështu veç për qyri, shtu. A e kanë kry, a është mirë, a po din? Mirë, mirë është. Mirë është, ha? Mirë është, shkojmë. Shumë bukur. Qa kemi këtu i lirë? Këtë kena përim karotë. Karot, bizil, patate, mishi i thot o qitë. Mishi i thot edhe... Specifuq. Edhe specifuq, kjo për qka ke? Kjo për salat. Salat ruse. E që kjo, që kjo për... Tu e marrë një faljongu mishi në shti, ose mu tho. Kështë sot. Se sot një javë ka qenë i thot, ja ka dhonë vrejtjen. A, po. Po, po, po. Se kum pas me një që të se me bu një rëllad me vodzinë mrena, mu do këtë pak ma estetik, po, kure posh, i ushqimi thot, e ndryshova. E ndryshova. Do me thonë kemi aqit mishit që mos më thoa mishit. Po mos më thoa mishit. Kuzhinjeri me përvoj, që revre, që sa vjetë i e kuzhinjer? Ma ti. Që që shpjabën edhe kjo si te uta jonë, për ju kujtojt te uta humoristja janë dhe ke, ma ti! Prej 74 të jem atë vjetë. Prej 74 të jem. Kër i këm pasur në 11 vjetë. Selvë, s'kom dit atër, heç kom dit me hongë. Atër, kom punu në restoran që është në tregu, në Londër e këm qikën. U, hajde një selam qikës. Ata i kanë bodialit në Shtutgart. Po. Hajde qikës, a këtë martu në qikën? Po, kom të martu në. A ka fmi? E ka një djallja dhe prez një vojzë. O, sa mirë. Hajde një selam, këtë u ka qika nina dhe thuj, qikës, mëj, qikës. Që ka emrin qikën? Lirije. Lirije! Një më puq prej meje? Përshëndesëm shumë, Lirije. Shala ki sukses në jetë dhe kemi qef me ardhen. A përshë, kësë për lytë me ardhen Londre, e konë Londre? Ja, s'këm qenë. Vitin tjetër. Babës mi abo vizën. Babës e nonës... Juve zdia ja u jepin vizat, po... Babës e nonës gjithë qysh, edhe me ardhë ma shpesh se... Baba dhe nona kanë malë për ty. Tash, që kena këtu? Prisim edhe pak mishin, sa salatën. Që atje jënë këtu u zdi, sa bu? Një pesë në duke. Një pesë bo. Këtu mishi i pulës është marinu. Po. Që ati o coptu mishi i pulës? Këmë qitin e në ruse salat. Po, salat ruse, edhe kjo për salat ruse. Shumë bukur.
Në këto momente deri sa Uqre atje Vladin E Vlad mërëti që ngon rock Cili grup rock të pëlqen ty? Po, në që sa është fjole për rock ship Po? 403-shat më shumëte Edhe gjurmët Edhe gjurmët, po Në trenë për përzëren A vesh për kongën e përzërenit A vesh për kretë kongët e bukra që në kanë këndu ata Nuk kena lokalisa në shumë Sjena shumë lokalista, përgjërsi 403-sha të përqenë. O, jalan, sëjle me thojnë më sërej, pak shqip kështu i bjen. S'po kuptoj s'tashtë. S'po më merë veshe vladin, ne i se s'fjeni lokalista, veç për Prizrenin, zakonisht mendoni që është qyteti ma i bukur i Kosovës. O, është, fakt. Nuk ka lokalist, veti pejok, pejon të thojnë s'ka me pej. Që pëpysim publikën, Violet! Pëpysim publikën le t'kallzojnë. Qa për thot Violeta? Violeta për thot përpijen, për Prizrenin për prapë. Ska me pej. Ardian? Mu Prizrenin për qenë. Që mundem edhe sejn me vetë për shembul? Si? Në ruzullin të kësor të të peja, apë që që na jena pak si lokalista, mirë, por në regull është, në regull është me konë lokalist, se do me thonë po e dënë tëndën, e dënë vendin tëndë. Ti tash, qitu qka e ka bënë? Qitu më thamoni me i përzhidë, më thonën mishën. Po? Edhe deri sa të bëhet mishën, do të me përzijo në këto. U, po. Përzije, zemër. Ti, për ndryshe, a shkon shkollë në ikona? Po, jam fakultet. Cili fakultet? Në Universitetin e Prizrenit, Fakultetin e Filologjisë, Dega Gjullë dhe Pësi Shqipe. Po, cili liber të fundit e kile gjithë që dash? Livrën e fundit, Darkën e Gabuar. Ismail Kadaris. Qyre, Vladi, e kështu prej letërsis të huj? Se keni edhe landën e letërsis të huj ju atje. Po, prej letërsis të huj kisha me vequ tash të përsfundi që e kom letëzu Franz Kafkën procesin. A procesin, a? Po. E, tash une po ta preferoj edhe një përkëthim shumë të mirë të cilin e ka bo Ben Apolloni. E përshëndesim Ben Apolloni. Ben Apollonin, po. Po, ka bo një përkëthim të një libri i cili fletë për Kafkën. Praktikisht e spjegon një pjesë të jetës së Kafkës. E lexo zemër se është shumë mirë për ty. Edhe... Njoni që tha valla i tha mu më pëlqen, tha Prizreni. Pse? Pse o ngatë që aty. Pse o rritë me vend të mirë që ati vendit vetë që s'pja përmeni emnin, masi se përmeni vetë. Por, qaj o vena e mirë, qaj rushi mirë i pjekun, si duket edhe ja ka dhonë zonin edhe qefin për këndim. Për sëri, të kënga Ardian Limanera. Oh, ti t'ka dhashtu, të në qitë mojë
përtyrsh në kuzhin, haro krejt çfarë din. Injoro atë që nuk e din. Rregullat e gatimit nuk janë të shkruara në gur, e nuk janë as në letër. Imagjino ata është receta jote e vetme. Gjej frymëzimin, zhvilloje shkallësinë, shkeli rregullat. Tregoj dhëmbët, ndoti duart, bëj tollovi, shëndroj kuzhinën në shesh lorash, e ku sheshi lorave të bëhet shumë i vogël, dil jashtë. Pa isu me të njohurën dhe mësyja të panjohurës, dhe mos dëgjo se s'thonë të tjerët, dëgjo vetëm shqisa tuaja. Kur t'hysh në kuzhin, gatuaj lirshëm. Vegeta. Ne prodhojmë lumturi. Ciao Alberto. Just a midday sun. Work hard. No matter what you do. Stay cool. RC Cola. Jemi të përkushtuar që ju të bëni zgjedhjen më të preferuar. Keni një stil të veçantë dhe kërkoni cilësi e vërtetë. Doni një pamje brillante dhe qartësi, madje me shumë mundësi. Kërkoni të përditshmet, zi, laj, fshi, thaj, por nga ato më të shpejta. Apo interesuani për më shumë bëllum, pasi që jam rritur këta dy lloko. Dhe pas se cilit qëllim, gjithçka kthehet në shkëlqim. Pra, për siguri dhe cilësi, më mirë ta qetë në Teknomarket. Studioni në Kolegjin Iliria. I dekretuar me titullin mbretëror. Fituesi çmimit evropian për cilësi. Fituesi çmimit të artë evropian për ekselencë. Bëhuni pjesë e botës së njerëzve të suksesshëm. Kolegji Iliria. Që vre qarë burri kam? Kretë që të sene veti ka ble. Mala gjyshja listën e mashallah, po e vogël i shkon. E mora kerrin, e vetë o nisa në të cë. Mas pari shkovat e perimet, i kum zil krejt vetë. Shkovat e mishi, mish për marak, në të cë. Po ka gjithë shka. Në fund e bona një selfie si dëshmi gjyshës. Qështu është kur e ki gjyshën e fort? Se në ETC, kreti ki. Mendo ki gjithçka me honger frigorifer. E biletash që o qel një portal i ri, pilot zgjidhje për ushqim të i ki. Meri perimet, loj, shkundi edhe trazoj. Zije pjek për melmesa keq mos hek. Paj, kusht ka thonë që ty s'ta donë? Se ta shemas, veç ta donë, ta donë. Diçka po zjet pikom. Gjatë vitit, 10 milion familje në rajon fillojnë drekën me Putravka, sup pule dhe sup gjedhi. Vëtëm ato kanë shije të vërtet të një supët të shtëpis. Paraqesi një zgjedhje të sigurt. Më për këtë, ato janë supat më të shitura të të gjitha kohërave. Putravka, nga zemra zemrës. Çka do të gatuaj sot? Shi, shpejt dhe thjesht. Na duhet vetëm fant, mish dhe shpageta. Çka do të gatuam nesër? Fant, ide për zgjell të cilat të gjithë duan. Fant, fantastike.
Podravka dhe do të kënaqesh në fuqinë e begatshme të aromës, sepse paketimi i ri, unikat, i ruan shijet që aq shumë të pëlqejnë. Çaj Podravka, kënaqu me gjithë zemër. Ti e Vlada u lodhe që aty? U lodhe ka pak, se u duftë edhe përbërës tjerë me i qitë, për ato edhe... Mori kopa. Disa u bu. Qka pa aty tash? Ka qip? Sa qip ka? Ka qip, për amërësisht, dy qip. Dy qip. Ka, dhe më thonë, edhe një kilogram mish. Një kilogram mish. Magdanas. Shangarepa. Po. Më thonë karota, veget. E, qështu? Do një mëllmes tjetër, a i ke qip, apo vetëm veget? Biberzi, biberkush, si ja, biberve, kërmeze biber, qështu. Kërë biberin, naj, nani, nana. Jo për diçka, po si përmenet, Prizreni diqysh më kënohët tërqesht, se të mëse. Qaj, që ashtu kom qi. Po, të këna ndëgju të dikë. A po, a? Me një emision. Po, dhe? E ki përshëndet ogjën. Po, që ashtu, ogjën e kom përshëndet, se e du shumë. Edhe pse është i ndjerë, por ai është non-stop me mu. A bënë me provu? Po, provoj. A ja ki qitë ti mëllmesa da mama? Unë. Bravo e Vlad. Arjet, valojnë. O, qëfar konkurence e fortë sot. Qitë brumë për qaj e ki për pitalka. O ka vjen? Që sa e ki thirë? Që një 20 dakika. Që një 20 dakika e ki në zone, që sa e ki thirë për me të ardhë? Që një 20 dakika e ka në zone, sa duhet arjet me najtë brumi? Që tash ishtë qësë edhe pak. Po, a, shumë mirë. Kjo është gati? Kjo është gati? Kjo është gati? Edhe një 5 minuta. Këtu që a kena tash? Këtu s'kena ku qësë? A orizit për me qitë? Këtu? Halvja. Halva! Tu ka vaj? Veç vaj edhe sheqer njerë. Vaj edhe sheqer? Edhe tash nëzijet pak sheqeri. A e bën halvën djali ashtu të zez? A e bën ashtu si? Si të kapë. Si qaj farë druni i Karagja Homit, a? Qashtu të shka? Qashtu. Alvo, shumë mirë. Kuj kiti ato më sotë? Unë e përkadita, e përfundova ta, me nështinë më mëftu. A ma mori ta sho? Qësh mori ka që shpejt? Ua! Qësh e bone ti këtë farë marifeti që unë e se posh? E buna me kiksa, me banane, ara, qëkullat. Qësh e bone? Qa ki boj, ki grimcu kiksat? Po, i kom grimcu me një plastik. I kom qitë qëmsht, margarin. Sa i ki qitë qëmsht, sa margarin? 1 liter. Po? Gjys margarini. Po? Mande i kom qitë edhe kokos. Po? I kom bërë zi zdo ashtu. Sa i ki qitë kokos? Dy lukë, ma shumë lukë. Dy lukë, tjetër? I ki përzi të gjitha? Po? Edhe, masaj? Qa kom haru tjetër? Banane. Sa banane ja ki qitë? 4, se kënë në vogla. Po, në rrasë janë të mëdhaja, ja qetë 3. Po. Edhe, masaj? Edhe, në fond, qokoladë zimjes. Po, ja ki, e ki qitë në altë. Apo mrena? Posht njerë. Njerë posht? Shlag. Shlag. Ora. Edhe prap qokoladë. To e pregatis shpesh në shpe, ju pëlqen. Shumë e dhe mu. Ani kur po ma bojnë shkojmë, nuk po shkojmë kërkun qitu për rina. Qitu për rina, unë e jom ka i këqyri qitu senet e reja që i ka qitë për drop, ka qitu mëllmesat. Që, s'po shkojmë kërkun se... Gjithë po ma atrazojnë që shtu ka i plok, shumë e kom të... Pëllosëm kërë më dojnë, shkojmë gjeri, s'po shkojmë edhe mës ma të razoni plogën, kur ju kom dojnë një herë. S'duhet mo shkojmë, po po fillojmë, se kërkas jemi ka shkojmë. Qëtash po fillojmë, edhe përsëri shkojmë me një këngë duet nga Ardian Liman Mera dhe Violeta Kajtazi. Thank you.
e kohesh krepa kjo Që ke qarë thar e mizi Si premë të me dashur Doj shë zemra me mama Dhe larë kohesh krepa kjo Mos razo pja gën e bitër Dim tash dashur unë i titër Mos razo zjani dhe semës Shku tash dashur unë i titër Mos razo pja gën e bitër Kur më hatash unë i titër Mos razo zjani dhe semës Shku tash dashur unë i titër Dërëm jetë provo dhe nu Zemram të shuron i tjetër Haro e të shlime tjetër Mos razo plagën e vjetër Një bahat ashtu një tjetër Mos razo plagën e zemër Shkut ashtë të shuron i tjetër Mos razo plagën e vjetër Një bahat ashtu një tjetër Mos razo zjarri me semës Shkuta është ta shuru një tjetër Po pjekem do speca, krena? Po. Tu supa e podrofkës? Supa e podrofkës, po, është bogate. Podrofkë edhe... me tradit. Me tradit. Me tradit. Qëraj u shtori i Kroacis? Anon ka Kroacia. Shtori i Zagrebit, këtu që kemi? Pudinge këtu, për, do më thonë, për krem. Shumë mirë. Edhe, do më thonë, jam të i nejt gati specave. Më smudjek. Më smudjek, po. Shumë mirë. Tava ka hin pura, Arjeta? Po, po, ka hin. Pisia po e shërben salatën ruse zemër. Për shkak se që to veç ndoqit mi livdu fabrikat, se ato si kanë, familja nuk i ka punu, kjo është salatën ruse e ka bo tavolina e kaltër. Edhe ne do të mundohemi të përkthejmë turqisht shqip ose anglisht shqip, për shkak se nuk di na mirë. A që është? Cili po fol? S'po fol as njoni. Na që to tash i marim. Hajde. Falim dirës. E këto duen i mi provu të gjitha. Sot me ne është Zeka, Fisi dhe Gjenerin nga hoteli Emerald. Do me thonë Zekën edhe Gjenerin e kemi nga hoteli Emerald, për shkak se Enveri nga ka uthu për Gjermania, po? Ka shku në trajnim atje, apo privatisht kështu?
Me pun, do me thonë. Oke, okay, shumë bukur. Një koncentrim i plot në ushqim. Bitur dërmi? E përfundoj. Isi? Bukur shumë. Zik? Halo? Ajo është në regull? I ki provu të gjitha? Bukur. Hajde tash ëmbëlsirat, shkojmë me ëmbëlsirat. Elva. Olva. Edhe një ëmbëlsir. Dhe kjo është tash e pjatës, kjo është pjata e parë e tavolinës kuqe. Dhe me thonë është salmon. Shumë po ju lakmaj, si në pjatën e parë, si në dytën. Konkurenca është mjaft e fortë. Hajde. Shumë kom qef kur është konkurenca e fortë se ishtin siklet kuzhinjerat. Ohoho. Edhe mu po më vjen mirë shumë që unë nuk jam unë këtu për me përzgjedh pjatën. Veç pak se edhe taratori është me qëto. Pidaka. Zadziki i joni, që që bëjnë ana. Se di për juve veç mu pi kamro. Sira e tavolinës kuqe. Prej kujt po fillojmë? Hajde, Gjener. Së e le, Gjener. Ama javash, javash. Javash, okay. Ben jem tërgjemen? Ty. Okay. Po, se vë s'po di që shikojmë, vesh nese. Two menu, very nice. Prezentacion, test. Që të dy menyt ishin shumë të mira edhe në prezentim edhe në shije. Yes. Benim tercihim 2 numaralı menü. Do të thotë sipas shijes juaj bu. Yes. Do të thonë sipas shijes së Xhenerit shkon tavolina e dytë. Ja ka kujt pat ligjon atë si. Hajde. Të dyat janë shumë të mira me të vërtet. Konkurenca sot është shumë e fortë. Konkurenca është shumë e fortë. Saqë në krahasim me misionet e kaluara, ndoshta kjo është përgatitja për momentin. Është më e mira. Unë jam që të dyja barazim. Ho! Barazim. Hajde zekti. Të dy përgatitjet kanë qenë fantastike. Unë jam për menu 200 pak ma tradicionale, po shkën gaja, si të dyjat kanë qenë shumë mira. Do me thonë për menyn e dytë. Okej, do me thonë shkon familja e dytë, praktikisht, shkon familja nga Prizreni, vazhdon garën familja nga Prizreni, ndërsa familja e Fatmir Berishës e përfundon garën këtu. Ju faleminderit shumë, shumë vështirë keni pas, e di se të dy tavolinat kanë përgatitur në mënyrë fantastike, shija ka qenë
fenomenale, edhe unë hiç nuk po çuditem pse zoti të Fatmir po i shkon biznesi aq mirë për shkak se vërtet shija është e fantastike. Shumë ju faleminderit gjokët e shekyre dërëm gjener. Zek, faleminderit shumë. Tash e tutje me Zekën do t'jemi këtu për shkak se Enveri, si edhe dëgjuat, ka shku punë biznisi në Gjermani pak me zi që aty pëdini. Edhe Fisi, faleminderit shumë. Falenderojmë hotelin Emerald dhe restoranin Diçka Po Zihet. Ndërsa ne tani ftojmë garuesit tanë të kthehen në kuzhinën tonë. Që të dy familjet kanë ardhur që të përgatisin edhe kanë përgatit në mënyrë fantastike, sa që njëri prej kuzhinjerëve tha, unë jam për barazim që të dy familjet të hecin për para. Menyja ka qenë fantastike, e shija ka qenë fantastike, mirë po ne edhim që një familje shkon. Në rase, thojnë tre kuzhinjerë që dy familje duhet me hecë, atëherë hecin, por në këtë rast, vetëm një familje hecë për para, për shkak se ashtu vendosi juria. Mirë, po jo vetëm juria, po diqysh thojnë edhe kur t'ja thret vetës thojnë, njone janë isi me kesh, kur t'ja thret vetës, thojnë që ashtu t'a bjen edhe universi, t'a bjen, thojnë perëndia, o që ashtu? Për shkak se, t'ju themë, mos ta zgjas shumë. Garën e vazhdon, zonja Arjeta Gjemajli me familjen e vetë. Urime. Mos më ushtrëngo aty, kesh pak, gëzoh pak. S'ma murmenja. S'ma murmenja? Jo. Përshkak se konkurentin e ka pas shumë të puqishëm, mirë, po t'ju them edhe një gjë, që konkurenti, mrapa kamerave, më tha, o zoja Gjiri, tha, në rase fitoj, a bon milion, zonjën Arjet me shku tha se unë jom shumë i angazhum tha se nuk kom kohë me vazhdu. Unë i thash unë nuk vetëna për atë punë, vetën kuzhinjerët. Në rase kuzhinjerët thonë që duesh me vazhdu, ti duesh me e vazhdu. Ani bre, ani, mirë për si duket vetë vetës ja ka thirë që këtu me e përfundu garën përke qenë fantastik. Fantastik, ju shkoni knaqnu me sponsat e juj. Urime fitori, ja. Urime. Urime. Ma ta marrë me një një. Urime. Ashtë një unë e duhet më shku. Po, po. Praktikisht, për familjen Gjemajli ishin dy kuzhinjerët e Emeraldit, ndërsa kuzhinjeri Diçka Po Zihet ishte për barazim, tha nuk po di tha cilit më mja ndo aksoj, asoj. Unë e tha jom për barazim. Ty halal të kohë, halal biznisi, unë ju kom përcjellë edhe gjatë punës kër e keni bërë shumë pasër, shumë mirë, shia fantastike, mos mu isha mi ju do që aty jo rizit o cilë shopë, shtilë shash, këjsh ashtë isha, ka një lugë në goj. Normalisht për ju janë dhuratat e Podravkës. Ta shiu në familje i qëni, të njeni bashkë. Qitohen po ashtu për ju, të emsonit, këto i jep Karagja, në të vërtet respektivisht i jep Ciao Berto. Ma si e ki kalu një farmoshe, tu kanë zbarë pak flëk. Shkon deri të spitali Amerikan, i bënda analiza, e edhe pse je i shëndetshëm, kena pyt, kena full. I shëndetshëm edhe krejt në regullie, për me gjitha të është mirë me i bodi sa analiza për moshën, për me po që krejt e mirë jam, mi thonë. O, popull, shnosh jam. Shnosh jam se hala po punoj, hala mirë jam. Zemër që kjo është dhurat për ty nga Emo Watches. Është e Roberto Cavallit, kështë që baje me shnet e bajsh, knaqu. Ndërsa, gjatë intervistës, njeni ka thonë që po donë me studiu. Për shkak se s'ka pas mundësi me studiu. Universiteti Iliria, cilin e falenderojmë shumë, jep burs 3 vjeqare, ti zgjidhe zemër drejtimin, emnin që tu duhet me ta shkru, edhe ty suksese në studime, na kemi me ta përcjell punën në
universitet. Më zgabë, mi marë e më së më shku. A ti mi najtë mi kry? Po. Më së të harrojmë që Universiteti Iliria është universitet privat dhe aty paguhet kur shkohet, kështu që më s'ja që dam komplet këte që po ta japin. Falenderojmë shumë Universitetin Iliria, të themi miqtë të nderuar që të gjitha familjet garojnë për çmimin e madh prej 5.000 euro që e jep Podravka, mirë po, dy familjet finaliste udhtojnë në Dubai, për shkak se këtë udhtim e mundëson Fibula, dikuj na i voni telefoni, për s'ka lidhje, edhe mu ka jerë mbën telefoni, edhe juve miqtë të nderuar ju bën telefoni, e sidomos në këto qaste kur duhet me u përshëndet për ne, por ne përshëndetemi me edhe një këngë nga Violeta Kajtazi, ndërsa ne shihemi javën që vjen me mysafir të tjerë dhe me receta tjera. Ju papshim. Prapë më gënë, qëfar ti temë zemrës, nuk e pranon, jo, me ty nuk flas, jo, me nuk të trasti ti. Prapë më gënë, qëfar ti temë zemrës, nuk e pranon. Nuk e pranon, jo, më nuk të tras, jo, me ti nuk las, ti, prapë më ngon, qëfar ti dhem zemrës, nuk e pranon. Nuk e pranon.